Do të mundohemi të kuptojmë pak më shumë për raportin e këtij viti. Brikena Kasmi, juriste, avokate e zëvendës ministre e drejtësisë së bashkuar me mua në studio. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Mirëdita Denisa dhe mirësi u gjeta. Zonja Kasmi, dua ta nis më njëherë me raportin. Për të tretin vit radhasi, Shqipëria është lënë në listën e vendeve grise sa i përket vendeve me rrezik të lartë pastrimit parave dhe financimit të terrorizmit. Por çdo vit, Manival jep disa rekomandime se si mund të dilet nga kjo listë. Çfarë ka ndodhur me ne? Nuk kemi përmbushur kriteret? Përpara se sa të flasim për çështjen e kriterëve në fakt Denisa, duhet të sqarojmë një herë çfarë është Komiteti Manival. Komiteti Manival është një strukturë ngritur nga Këshilli i Evropës për të gjitha vendet anëtare në mënyrë që të monitorojë dhe të mbikëqyr pra të gjithë luftën kundër pastrimit të parave. Domethënë nga institucionet, nga ligjbërja, nga ligjzbatimi, po njëkohësisht përveç pastrimit të parave, sepse ata shkojnë unison edhe luftës kundër terrorizmit. Tani ata kanë tre mekanizma kontrolli përgjithsisht, pra Komiteti Manival. Një janë raportet vjetore, që është kjo për cilën Shqipëria është shqetësuar në fakt, dhe dy janë raportet e përputhshmërisë të thelluar, procedurat e hetimit të thelluar, të cilat i takojnë vendeve si puna jonë që janë në vendet e zonës gri, dhe tre janë vlerësimet horizontale, që është një instrument i ri i cili ka ardhur në fakt njësoj bashkë me mekanizmat e tjerë, sepse nuk është vetëm Manivali që monitoron Shqipërinë, është dhe FATF-ja. Domethënë janë disa institucione ose organizma, struktura me ekspertë, do të thosha super të specializuar, domethënë janë ekonomistë, juristë, të cilët ka të IT-s patjetër, të cilët monitorojnë vendet në lidhje me pastrimin e parave. Tani çfarë është zona gri? Zona gri nuk është gjë tjetër vetëm se është një procedurë e thelluar për përputhshmërie dhe deri këtu, dhe unë do të thosha që nuk do ta shikonim kështu si trumbetim për institucionet ndërkombëtare, pra lokale, ndonjë problem shumë i madh. Deri këtu kemi një procedurë të hetuar, të thelluar pra hetimi dhe do të thotë që ka më shumë punë raportuese për institucionet vendase. Por ajo pjesa e listës gri është një këmban alarmi dhe një lajm aspak i mirë për pjesën e zhvillimit dhe investimeve dhe biznesit ndërkombëtar në raport me Shqipërinë. Pra si na shohin ne të huajt përpara se të vinë? Nuk është një vetëm se si na shohin, si na perceptojnë, është një çështje që ata shkojnë zinxhir. Pra në qoftë se ka hetim për institucionet lokale, do ketë hetim, do thosha unë, edhe për institucionet ndërkombëtare. Fjala vjen, ta bëj pak më të thjeshtë. Nëse një bankë huaj ka filialin e saj këtu, raporti i thelluar i hetimit do të shkojë edhe te kjo bankë. Kështu që ju nuk do të habitemi tani, ndoshta këtë vit, që do të shikojmë që pjesa më e madhe e bizneseve të mëdha, për shkak të klimës së biznesit me risk të lartë, po edhe të zhvillimit me risk të lartë, mund të largohen nga Shqipëria. Domethënë lista gri sjell vetëm këtë gjë që pasojë negative, le të them. Është një nga është ndikimi drejt për drejt, domethënë, pasoja negative e drejt për drejt. Çfarë ka ndodhur që ne nuk kemi dal nga kjo listë, të paktën edhe për këtë vit, duke qenë se jemi për të tretin vit në radhë. Dua të përsëris edhe një pyetje në mëparshme. Nuk plotësojmë kriteret, çfarë ndodh? Ka shumë gjëra, Denisa. Më lejo të them fakt që edhe në shtator të 2021-shit, në indeksi Bazelit ishte një dhe më vjen në mendje kjo sepse indeksi Bazelit ishte një instrument tjetër që është krijuar statistikor që mat pra përputhshmërinë që kanë standardet institucionet në lidhje me pastrimin e parave. Dhe ai çfarë bëri? Në fusha si ndërtimi, turizmi dhe bujqësia, e nxori Shqipërinë me risk shumë të lartë, duke thënë që nga 110 vende të monitoruara, 72, pra Shqipëria u rendite 72-ta duke humbur nga 2020-a 28 vende më njëherë. Tani këto janë mekanizma raportimi dhe çfarë do të thotë? Nuk është se është një fenomen i menjëhershëm, por ajo që çfarë ka ndodhur në raportin e si vjetë, domethënë vitit pra që është publikuar tani, por që mbulon 2021-shin, është situata me pasurit virtuale, ose ato që ne i quajmë sektorin e kriptomonedave. Shqipëria, me sa kuptoj unë, ka një ligj të miratuar tani për kriptomonedat, dhe kjo çështje nuk i ka shpëtuar syrit kritik të specialistëve dhe të ekspertëve të specializuar pra të Këshillit Evropës. Po, por ka një ligj disi të çrregullt, lejohet tregtimi, por jo prodhimi i kriptomonedave. Pikrisht, do me thënë, fakti që pati një ligj të përshpejtuar, në fakt rregullimi ligjor është një nga çështjet të cilat është më njëherë tingëllon. Ne në pjesën e ekspertëve të pastrimit të parave quhet ose ndeshet shpesh ajo që ne quajmë laws and law, domethënë legjislacion dhe ligjzbatim.
do ta përktheja unë. Do të thotë, është njëra anë e medaljes ose njëra situatë është në bërja e ligjit, do më thënë e legislacioneve, por nga anë tjetër, nëse ne vazhdojmë dhe vrapojmë për të bërë ligje dhe nuk shikojmë mekanizmat zbatues, atëherë këto i kemi si kurse dhe është në doktrin njihet kjo si një fenomen, do të thosha unë, që spikat në vëndet në zhvillim. Pra, ku legislacionin, bërjen e ligjeve dhe zbatimin e ligjeve e kanë si dy drejtza të kithta që nuk priten me njëra tjetrën. Ama vëndet në progres, pa tjetër që i kanë këto në një, që të dyja qëndrojnë në një hap, pra të dyja qëndrojnë në një drejtës të veçantë, pra të njëjtë. Për të thënë pak më qartë, nuk është, pasimi parave, nuk është një fushë që mund të amasësh me element apo me dukuri kriminale, sepse është një vepër penale e pavarur, pra nuk qëndron e lidhur me veprat të tjera penale që ne të kemi një statistik. Unë kuptoj që Shqipëria e ka marrë si, do thosha unë nga praktika, kuptoj që e ka marrë si, do thosha si udhërrëfim, vajtje në aeroport ose në porte dhe ndalimi i atyre që ne në gjuhën e pasimit parave quajmë smurfs, do me thënë ndalimi të atyre që kanë mbi 10.000 euro. Edhe obura t'i qojmë për para, nuk është kjo mekanizmi se si ne mund të luftojmë pasrimin e parave. Me thënë, duhet të kemi parasysh që në 2022-shin e vim tani pak më të ditur nga 2020-a dhe pandemia, sepse pandemia ka qenë një regres global në lidhje me luftën kundër këtyre dukurive, pra, kundër pastrimit parave, po edhe çështjeve të terrorizmit. Hapja e sektorit, po edhe komponentet të tjerë, sepse nuk është vetëm kriptomoneda, ka dhe komponentet të tjerë. Kriptomoneda ishte vetëm risile, themi, për këtë vit, paktën për vendin tonë. Po, nuk besoj të jetë problema shqetësues. Është një nga problemet shqetësuese. Do me thënë, kriptomoneda është kryesorja në fakt që i shkon edhe të tjerave, por që duhet ndarë situata se si fillon, do me thënë, procesi i pastrimit të parave. Përgjithsisht, procesi i pastrimit të parave është një dukuri i lidhur ngushtësisht me ata që s'duan të paguajnë taksa. Dhe kush nuk do të paguaj taksa, përgjithsisht të parët janë politikanët dhe individët që kanë një vlerë neto fitimi vjetore maramëndëse. Ata janë dhe madje në elitat në koridoret e elitave, unë do të thosha që shpesh ne kemi një, do më thënë, diman të sloganin e famshëm që në qofë se je i pasur dhe paguan taksa, nuk je më i pasur. Do më thënë, është edhe një sinjëlloj sfide me së tyre. Kështu ka filluar çështja e pastrimit të parave për të mos paguar taksa, por në fakt nuk është vetëm çështja e pastrimit të parave për të mos paguar taksa, është vendet të cilat kanë çështje të problemeve pra të drogës, apo të kriminalitetit të shtuar janë vëndet të cilat përgjisi shkojnë, pra e në të lidhura me fenomene zinxhir. Dhe kjo ka qënë një nga risit, do thosha unë, si vjetë, një nga dy risit si vjetë, që po sqarohet ose po rishikohet në Këshillin e Europës. Një së pari është, do me thënë, çështja e diskutimit mes portierve ose gatekeeper, nuk e di nëse ju e keni ndeshur si në për kronikat tuaja, është një, do të thosha, lajmë i ri. Gatekeeper janë portierët, janë ekonomistët më të besuar dhe avokatët më të besuar të krimit, të cilët janë këta, të cilët kryojnë skemat e pastrimit të parave. Do me thënë, kam parasysh këtu, vjetë doli Pandora Papers. Para 5 vitësh kishim Panama Papers. Do me thënë, këto janë çështje të cilët zbuluan në fakt mënyrën e pastrimit të parave dhe janë disa nga strukturat kriminale të krijuara në mënyrë shumë të sofistikuar. Dhe në këtë rast më kujtohet edhe kompanitë offshore. Sipas Manival, në kontinentin evropian vetëm Shqipëria, Malta dhe Turqia mbeten në listën gri sa i takon pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Për Maltën dim që ka kompani offshore, për Turqinë kritikat shkojnë për rrafshin legjislativ. Ne përmendëm edhe pak më parë në vendin ton ligjet, legjislacioni, mekanizmat për t'i vënë ato në punë, për t'i vënë ato në funksion. Tjetër çfarë do të theksoni? Mekanizmi offshore është një nga mekanizmat tradicional, do të thosha unë, të pastrimit parave, që do të thotë që në mekanizmin offshore, nga pikpamja e teorisë, do të thotë që individët ose pronari parasëpist, se tani kjo çështja e parasëpist ka dhe një term tjetër që nuk ka para gjithë paraja është njësoj, nuk është epist, por megjithatë, pra të e deklaruar e pa deklaruar. Po, etj etj, pra që vjen nga produkte, vjen është produkti veprave penale, ndërveprave kriminale, po pra është produkti
i palishëm, shtrezohet jashtë për këto që ne i quajmë kompani pra Shell ose Shell Companies ose kompani Guaska, të cilat më pas vinë dhe investojnë këtu dhe e fusin para në mënyrë të lishme. Pa tjetër që në për kronikat të ndryshme dhe Shqipëria ka qenë pjesë, por ajo që ndodh tani është që ndryshimi është që Shqipëria, pastrimi parave, i ka kapërcyer territoret e një vendi të caktuar. Pra, është del për te i kufive teritorial të një vëndi. Që do të thot që edhe nëse ka një loj situate që nuk është më, do të thosha, e kapshme për strukturat kombëtare, kjo të referohet nga strukturat e tjera, do të thosha, si motra. Pra, ndërkufitare apo edhe ndërkombëtare. Sepse, pastrimi parave, si kurse unë e përmendat e çështja e kriptomonedhës, do më thënë sepse ajo është kryesoria, është që nga një pik interneti ti e shpërndan e transferon në kohë reale në të gjithë globin paran, pra automatikisht del që pastrimi parave mund të bëhet me një herë në gjitha, po themi në gjithë pjesë të globit, pra në shumë vëndet të botës. Dhe si do tjetë e mundur që juridikcioni shqiptar, apo juridikcioni italian të arri, apo juridikcioni francez të arri të kap një produkt pastrimi që gjeneron, fillon nga Shqipëria, por pastaj, përfundon... do me thënë, juridikcionet janë pengesat të cilat, do të thosha juridikcionet pra në mënyrën kush ka të drejtë të shqyrtoj çfarë, kush ka të drejtë të hetoj çfarë. Pra ne nuk mund të jemi kaq të hapur. Dhe këto janë disa nga risqet kryesor, do të thënë që ndjek lufta e pastrimit parave dhe unë mendoj që për rastin e Shqipërisë, sigurisht që këto janë raporti vjetor është një raport i përgjithshëm, nuk adreson fenomenin, adreson pra në raport, në mos gaboj unë se e dëgjova një kronik që dhe ju e përmendët që është ka referuar kriptomonedën që ishte fikse, do të thosha unë një nga elementet që unë kisha menduar që në momentin që u bë ligji i kriptomonedhës, që do të referohej si e tillë, po dhe do të tingëllohej, po patjetër, por fenomenet e kryesore ne do të shikojmë tek raportet e thelluara, domethënë për shkak se jemi në listën gri, tani strukturat e posaçme do të duhet që të paktën çdo herë të raportojnë në Manival ose në FATF në lidhje me çdo lloj zhvillimi, mekanizmi lizbatimi, pra po themi edhe ngjarjet e ditës së sotme. Do të thënë edhe ngjarjet e ditës së sotme do duhet që të raportohen nëse janë pjesë e pastrimit parave apo jo, sepse krimi është më vete, pastrimi parave është më vete dhe aty ku përfiton, aty që përfiton pastrimi parave është sepse është një punë. Ne e themi në gjuhën e përditshme të qërosh oriz, do me thënë. Nuk qëroj me oriz, sepse tani orizi paketohet, por në nëna tona kanë qëruar oriz. Do me thënë, shumë e vështirë që ti të ndash në transferta, mira transferta ditore, cila është paraja e pastër dhe cila është ajo e pisët. Mund të flasim shkurtimisht për sektorët ku më së shumti kryhet pastrimi parave? Po, patjetër, do me thënë, një nga sektorët që ka identifikuar ky indeksi Bazelit, për shembull, ka qenë ndërtimi, turizmi dhe bujqësia. Do me thënë, unë e përmenda pak më para, ata shëndoshin paran jashtë, pra offshore, dhe më pas mbasi shëndoshet paraja, vjen dhe investohet në format të ndryshme. Por përveç këtyre tre fushave që janë tre fusha tradicionale, fusha kryesore që tashmë në fakt është e pambuluar fare nga pikpamja e mbikëqyrjes dhe kontrollit të kriptomonedha. Sepse krimi është disa hapa për para lizbatimit. Do me thënë, pastrusit e parave janë absolutisht shumë të pajisur me risurse njërzore. Dhe shumë të përditësuar sa jo që ne ledzojmë apo shonë. Ka njërzit më të aftë pranë, kanë gjithashtu edhe kapacitetet më të mëdha financiare, teknologjike, po edhe ekonomike. Mënyrat e pastrimit parave janë të shumta, që nisin nga ato më primitive që ne edhe i përmendëm e për të arritur deri tek transferimi i parave përfshirë banka dhe institucionet e tjera, duke qenë se zinxhiri përfshirë më shumë se sa një hallk, sa i rëndësishëm është bashkëpunimi ndër institucional për të parandaluar pastrimin e parave? Jo vetëm ndërinstitucional, është shumë i rëndësishëm, është kryesori. Do të thënë, mekanizmi i bashkëpunimit ndërinstitucional është kryesori. Por ne tashmë i kemi se kemi çdo gjë online dhe brenda kufive të Shqipërisë besoj që kjo është e arritshme, është e kapshme. Do të thënë, pra, digitalizimi ka prodhuar dhe një, do të thosha unë, hap pozitiv. Por, atë që ne nuk kemi të fortë është bashkëpunimi ndërkufitar dhe ndërkombëtar.
që do të thotë Banka e Shqipërisë të replikojë në kohë reale me Bankën e Shqipërisë në Francë, me Bankën e Qendrore në Francë, apo me, domethënë, struktura të hetimit apo të policisë të replikojnë me homologët e tyre në kohë reale. Po kjo do të thotë që të kenë të njëjtën perceptim, të njëjtën qëndrim, të njëjtën njohuri, domethënë, pra ata të zhvillohen. Domethënë, në momentin pastrimi i parave si çdo krim tjetër është shumë i vështirë për t'u kapur, duhet ta kuptojmë këtë gjë, sepse momentin që pastrimi parave, domethënë forcat e hetimit apo lizbatimit janë trajnuar për ta kuptuar, krimi ka kaluar një stad tjetër. Domethënë është gjithmonë një turavrap, domethënë në kapje në ecje sipër. Gjithsesi përpjekjet duhen bërë dhe në këtë raport këtë ka thënë Këshilli i Evropës ose Mani Vali që përpjekjet e Shqipërisë janë të vakta. Me thënë, kjo është një nga gjërat që nuk falet për vëndet të cilat duan aspirojnë pra për integrimin e Europian. Dhe pikërisht e kjo dua të ndalë, duke ju kthyer pak edhe pas në kod, pak të për një dekad kemi bërë se jake të shumta, jo më kod i prezentova e vetëm si juriste, por edhe si ish zëvëndës ministre e drejtësis, duke qënë se keni qënë në post drejtues në këtë ministri dhe pastrimi parave është një parakusht në procesin e integrimit Shqipërisë në Bashkimin Europian. Si e shihni faktin që jemi bërë pjesë e listës gri, kemi dalë prej saj, jemi bërë përsëri pjesë, kemi dalë, sot jemi për të tretin vit në radhë, nga 2011-a në Mosgaboj, deri në 2022-shin, kemi hyrë në 2011-ën, kemi dalë në 2015-ën, jemi rifutur përsëri në 2019-ën, apo ka patur edhe lëvizje të tjera, ndoshta brenda muajsh ndër vite? Po, kemi pasur lëvizje të tjera, në fakt unë, për shkak nga eksperienca ime personale, kam drejtuar delegacionin shqiptar që raportonte në Manival për 3 vite gjys. Dhe më thënë, ka qenë një nga detyrat më të vështira, në fakt. Në ato kohë ishte shumë e pamundur që një pozicion zëvendës ministrit të kërkonte për shembull prokurorit të përgjithshëm apo guvernatorit të Shqipërisë që të raportonte, dhe raportit mos ishte sepse ne jemi mësuar që kur nuk di të shprehem flas shumë, themi ne, domethënë gjuhën dhe raportit mos ishte i detajuar. Raport që nuk thot gjë. Ne kishim nevojë për raportet të detajuara sepse kur i çojmë në Manival, domethënë ata nuk është se nuk lexojnë, ata i lexojnë në detaje. Ne mendojmë sikur po të prodhojmë shumë letër, nuk do lexojnë, por jo, do lexohen. Domethënë dhe në këtë kuadër, ata e kanë konsideruar apo e kanë kontrolluar gjithmonë përpjekjen shumë efikase. Domethënë në rast se përpjekja nuk është efikase, ta japin detyrën e shtëpisë. Dhe sa i takon konstatimin tuaj, nuk është i sakt në fakt, sepse në 2011-ën e patëm një tendencë për të futur në listën ngri dhe qëndruan vetëm 3 muaj dhe me një herë dolëm nga raporti i thelluar dhe më pas rihym dhe një herë në 2014-ën. Por kjo nuk është një çështje që i drejtohet një vendi të caktuar apo një qeverie të caktuar. Sikurse unë e përmenda më parë, në raporti, domethënë lista gri është një çështje për te qeverisë apo domethënë majorancës apo opozitës. Sepse në fund të ditës biznesi vendas, qytetari i vendas është ai që do e vuaj. Dhe do ta vuaj gjithashtu edhe politikani shqiptar, se nuk është një element që nuk e shikojmë dot jashtë komunitetit. Pra kjo është një gjë që neve na prek të tërve. Ndërkohë që bëhet një lloj, do të thosha unë, përpjekje maksimale për të ndarë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut, për çështjet e integrimit, në fakt lihet fusha më kryesore që ndikon drejt për drejt në çështjet e integrimit, pastrimi parave dhe në çështjet e terrorizmit. Më thënë, sigurisht që vendi Shqipëria është një vend me turizëm të zhvilluar, do të thosha unë deri diku dhe që është në turizmi, do më thënë, është elementi kryesor, sektori kryesor, pra që duhet të ndikojnë në ekonominë shqiptare, por nga ana tjetër, unë do preferoja që përpjekjet e qeverisë të ishin në drejtim të largimit të turizmit nga sektorët alarmuese për pastrimin e parave. Të dyja duhet të mbeten të ndara, pra turizmi nuk duhet të jetë pjesë e këmbanave të alarmit për çështjen e pastrimit të parave, sepse kjo do të sillte një regres për çdo biznes që synon të ndërtojë rezorte, të thith për agjencitë që kërkojnë të marrin, domethënë jemi në prag të verës tani dhe e gjithë lufta që bëhet për gjithë vijën bregdetare kaq të bukur sa ne e kemi, në vend që të drejtojmë përpjekjet dhe të shkojmë drejt Kroacisë, pra ku pjesa më të madhe gati 20% merr të ardhurat nga turizmi, ne jemi duke domethënë duke riskuar për shkak të përpjekjeve të vakta në këtë fushë ku rrezon edhe fusha të tjera siç është turizmi.
Le shohim se çfarë do na thotë raporti për vitin e ardhshëm. Zoja Kasmin, ishte kënaqësi që ishit me mua. Faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit dhe juve. Kënaqësia ime.